Do të flasim për fushat bazë për kërkimin e një kompanie trajnime, të cilat po i bën falas, si për Marse Ardian Hoxha. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Gjithmonë kënaqësi me të po në studio. Gjithmonë kënaqësi me juve, si për vitri, si për... si për sezonin e vitit, shumë çka, po sot do të flasim, ndonim tek një pjesë që jo shpeshherë kemi trajtu në publik me ty, se kështu personal shpeshherë kemi bisedu. Të ndalimi tek trajnimet e fundit që po i bëni në fushat të ndryshme për Sipërmanje. Njihësh si një Sipërmanje, si një biznismen. I suks shumë i sukseshëm, po e cike. Qësht lindi idea me fillu edhe me këto trajnime? Po, tash ka dhe fjallë popullore që sa ma shumë jetë, që është ma shumë merë. A është e vërtet kjo fjallë? Është shumë e vërtet. Tëtën mas mire. Është shumë e vërtet, edhe në fakt, krejt njerëzit, thëjnë, po qysh me ta këthy? Unë e thëmë, hajtë se është një unë e nalë që jep shumë atë e përse që më nështë me dhonë dikush. Jo, ideja është që shambull, unë vetë kam su edhe mësej tash gjithë dit prej autorëve të ndryshëm, prej supermarketëve të ndryshëm, edhe e di qëfar vlere kanë, e di që nga njëherë një informacion në ndimon me kalu në nivel tjetër. Edhe po ashtu e di që unë shkaku që kam pas shkollim me sistem Amerikan prej shkollës mesme, kam pas qasje në literatur në gjuhë angleze, që ka pa fund, dhe më thonë, literatur e burimet ndryshme. Edhe kam rastis librat të ndryshme për sukses, biografi të ndryshme të njerëzve të sukseshëm, edhe përveç që kam mësu shumë, jam inspiru shumë prej tëne, edhe gjithmonë kam thonë që kam e bokte, kam e bokte, kam e bokte, kam e bokte, e masfari familja, familjarë të rrethi ofert, e tani dhe shëshria në të ishën, o, lese atë libra e në veç për në Amerikë, edhe të ishajtë se e shifni, edhe normal që të ishajtë se e shifni, se nuk mundesh me i bo gjonat me njëherë. E tash, realisht, i bjen që unë kam bo shumë ma te përse që ju kam thonë atë në atëherë, edhe tash më tëjnë, a, mire paske pas. Ja, dëshmove të këndër. Po, edhe dhe tëtë prej aty, merdhe ideja që në fakt njerëzit dojnë me e po, dojnë me prejkë që me besu një pjesë e modhe e njerëzve. Edhe të tëtë unë duke e vlerësu që punë të mirë për i bëj, prej rezultatëve, do më thënë, duke unisë, edhe pse mësë të kontribuaj edhe unë, si që kontribuajnë edhe tjertë në Amerikë edhe në venet të ndryshmet botës. Sepse është shumë ma letë kur e shofin një person që njofin, që letë gjuhën e tyre, edhe që ka kriju kompani që i njohin me vite. Që ajo ka qenë ideja, edhe pastaj uftova prej Odës Ekonomike Amerikanë, Arjan Zekës, apo vjen të në kodrë të javës globalit të ndërmarsis, me ju folë një grupit të studentëve në Viti. Edhe ishim në aty, ishte edhe kryetari i Vitis, Sokoli, edhe okej, kalum shumë mirë, edhe kur merdhe, rodha mu, tash për ju flasë, se qka du të me bo ata, tash në shkollë të mesme që janë, pas taj edhe gjatë studimeve që me arritë sukses. Edhe normal që në ato momente duke ju folë, nuk është që e kisha mendjen të ta, sa isha i koncentrum që ka me ju thonë. E Arjoni tha, dhe me thonë, syta nuk t'i ndojshin ta, heq, e dit, kështu syt qelj. E tha, hajde tha, po e bojmë tha në krejt Kosovën. Edhe tani thash, okej, edhe pastaj e zhvillova një program, kështu të kompletum, are you a champion of success? A je kampion i suksesit. Edhe mundova me lidhë me sportistës, sepse edhe sporti është profesion, edhe me pasqyru që në fakt procesi për sukses në gjdo profesion është i njëjtë.
Mm-hmm. Më thonë, fillon nga një fillestar, fëmi i vogël, edhe thotë, tani fillon me të pëlqy një fush, fillon me u interesu ma shumë në të ashtu, fillon me ledzu ma tepër, fillon pastaj me praktiku nga pak, deri sa e zgjedh si profesion edhe mbaron edhe studimet në atë fush, edhe pastaj e fillon të një me, do thot, me vepru në atë profesion. Mm-hmm. Edhe të biznesi, do thot, është e njejta, sepse edhe biznesi është profesion. Edhe unë, shembul, jam rrit në biznes, në biznesin të familjes mi, po gjërat që i kam mësu qatë studime, se kam marru edhe fakultetin edhe magistraturën për biznes, e kisha pas fështirë ndoshta me i mësu deri në moshën 60 vjeqare. Mm-hmm. Që pastaj edhe përmes leximeve, edhe një farë mënyre në konkurrencë, krejt është sa so, përgatitesh karshi konkurrentëve që i ki. Mm-hmm. Kështu që nëse mëson shembull, nëse e marrim shembull biznesin, nëse mëson më tepër për shitje, po teknikat të ndryshme të shitjes, të menaxhimit të procesit të shitjes, të teknikave për me mbyll një shitje, në bazë të personit që jetoj shit, ose për marketing, do thot nëse mëson ma te për marketing, edhe mëson teknika ma të shumë të atë marketingut, dhe më thonë i bën proceset ma mirë, do thot ti automatikisht je ma mirë se krejt konkurentët tjerë. Nëse mëson menaxhimin e financave ma mirë, do më thonë ti ato resurse që i ki i menaxhon ma mirë, edhe si rezultat do thot të merë vendime ma të mira, bon investime ma të mira, je ma eficient në përdorimin e atyre resurseve dhe automatikisht je ma i mirë se konkurentët tjerë. Okay, Andjane, kjo është legjika, po. Që po besaj edhe po. Shumë kujtë interesant. Për më ardhë me indjek trajnimet e tua, po besoj që gjithë kush kësh pas qef me pas me hap një kompani ose biznis. A duhet me pas veqe din, apo duhet me pas diçka mrapa prej zeros, a mund të të mja njësit? Okay. Në fakt edhe unë ja kam njës prej zeros, bile unë ja kam njës prej një zeros kështu shumë të trash, sepse ju e dini që unë në mosh 14 vjeqare, du më thonë, e kam humbë babën, është i zhdukun realisht, baba, edhe gjatë gjithë këture viteve unë janë marrë edhe me përgaditje personale, edhe duke u përkujdes për familjen, po edhe duke u interesu për rastin e babës. Kështu që kam pas barë shumë të madhe, dhe për kundër asaj, do thot, unë nuk jam ndalë që i bie që qenka e mundshme. Mm-hmm. Dhe do thot, prej zeros kam fillu edhe unë, tash është e fjalla angel investor, apo investitor angel, që është njëra prej veprimtarive me cilat po merrem edhe tash, të cilët investojnë në start-upe. Dhe të pytja juj është ideja. Dhe thotë, nëse ke një ide të mirë dhe e ke organizu mirë se si mund funksionoj si biznes, investitor ka sa të duash. Bile ne jemi të ndërtu një rjet që do tjetë në 9 shtete, 6 shtetet e Balkanit Perëndimor, plus Sloveni, Kroaci dhe Hungari, ku do jemi 300 investitor, që vetëm do kërkojmë ide të mira për me investu. Mbrëm isha në Shkup, edhe u takova me një odhëheqës të një start-upi, të cila do investojmë, bile do iftoj edhe disa shok me investu, edhe ka mundësi që të bëhet një prej kompanive shumë miliardëshe. Kështu që, do më thonë, shumë njerëz mendojnë që duhet me pas pa tjetër pare për me fillu. E, une edhe një liber kam fillu me shkrujt. Veçrisi. Papuntori apo papunësia. E, njëna prej gjonave që flasë janë edhe disa fjallë populore të cila ju ka kalua fati shumë kohë maherët. Mm-hmm. Njëna është për me pas pare
Për me bo pare du me pas pare, që nuk është e vërtet, edhe parja shkon të parja. I ke e lëfushta? Jo, se do më thonë, parja shkon të puntori, të aji që është puntor, që nuk përton. Parja shkon të aji që është i përgaditun. Edhe sugjerimi im për gjithë është që le të fillojnë me punu edhe pa pare. Do më thonë, është një shpredhët, puno për të mësuar, jo për të fituar kur je në moshë të re. Sepse që ajo përgaditje, neve na ndihmon për me qenë të gatshëm për idenë e radhës që vjen, edhe do të pastaj për me gjetë investitor është sende ma i lehtë. Adrian, ku me marë guximin, ti je një biznesmen i sukseshëm, ke pas vetës nënë bizneset sukseshme po ashtu, cilat i përkasin pushat ndryshme, do shta për shikus që përna ndëgjojnë këto moment edhe përna shikojnë, thojnë, ok, ka pale, i ka bo bizneset, po ku me marë guximin, me njësë ashtu që shte që dhe ti e ke fillu prej zeros? Guximi është aftësi, si çdo aftësi tjetër, si të folërit në publik, si të më thonë aftësia e organizimit, si të më thonë edhe guximi është aftësi. Dhe guximi nuk është munges e frikës, por është menagjim i frikës. Edhe për këte do thotë edhe në YouTube mund të gjindën shumë materiale. Edhe unë e kam një video ku flasë për frikën edhe guximin. Kjo hapë kanal zyrtuan? Po, e kam kanalin në YouTube, Ardian Hoxha, do thot nëse klikon e vetëm Ardian Hoxha, del kanali dhe janë diku 10 video, apo 11. 10 fjalime. Po, për temat të ndryshme, njëna prej të në është edhe për frikën edhe guximin. Dhe shemë një teknik për frikën është që e liston qoftë një frikë që donë me trajtu, apo e bëm pytjen prej qka frikësohem unë, cilat janë frikat e mje, edhe i shkru në gjitha, edhe e merë njënën. Po përsej që dështimi është? Shumë mirë, do më thonë, zakonisht do të të është frika e dështimit është nga ma, është edhe në video e shivni, po. Edhe do të thotë, e bën pytjen prej qka frikësohem, edhe frika prej dështimit, edhe pas ta i thu, okej, cila është gjëja më e keqe që mundet me ndodhë, edhe vetëm shkrunë në letër, dhe më dhe në gjithë shka që të vjenë menë. Edhe kadal-kadal ti fillon me e njoftë frikën tënde, edhe e zbërthen në pjesë të vogla. Edhe, nëse thu, dështoj edhe, kanë me qesh njerëzit me mu, dështoj edhe e hupi kapitalin teme, dështoj edhe në qesin prej shpiz, dështoj edhe tërërë, tërërë, do më thonë edhe ti përgaditësh për se cilën prej këtëre, do më thonë merë masa, edhe kur të ndodhë, për ty nuk është marë i si. Edhe ti thu, okej, po edhe nëse dështoj, gjëja ma e keqe, mune me ndodhë kjo. So what? Me e përgadit vetën me një fjallë. Dhe, në fakt, frika është vetëm mendim. Edhe frika din me qenë edhe e mirë, se thotë mësu hedhë prej kodrës. Mirë po, do më thonë, në shumicën e rasteve është negative edhe është diçka që neve në stopon për me bo gjona. Edhe si mundemi me e mujtate, e zbërthejmë, e njofim armikun, frikën, edhe pastaj i bëjmë pikrisht ato gjëra të cilat friksohemi. Do më thonë, e bënë. Edhe e bënë edhe e shef që në fakt sens ndodhe. Apo më guptam, kështu që do më thonë, është një thonje, do the thing you fear and the death of fear is certain. Do më thonë, bëje atë që ti friksosh dhe vdekja asoj frike është pa tjetër. Kështu që do tëtë shkojmë të bo më të aftë për me i menagju frikat që i bje, shkojmë të ubo më të guximshëm. Kështu që ka dhe teknika tjera. Ta guxime është pika kyqe që ju mungajnë shumicës. Po, është vetë mendim. Do më tonë, 80% rasteve nuk ndodhë kur aja që friksohemi. Kështu që, do të të nëse mësohemi me i trajtu frikat, që janë, do të të njërë prej faktorve kyqë që shumë njerëz ilon mrapa. Shembol, të na, shumë njerës friksohën me punu kamarjerë ose diçka, se po më thojnë kështu,
po më tallin, po më bullizojnë e kështu me radhë. Po e tham si inkurajem, unë kam punu, kam shit peciva dhe konzervansa në treg. Më thëmë kur kam qenë i vogël. Kam shit limenka në stadion të futbolit. Kam punu taksist. Edhe kam qenë mjaft kështu cool guy. Po kam dasht me mujt atë frikën teme të paragjykimit. Do më thëmë se krejt e kanë që çka kanë me thonë për mu, çka kanë me thonë shëshnia, çka kanë me thonë në shkollë, çka kanë me thonë të lagje, çka kanë me thonë kërë shkojmë i shërby. E në fakt, do më thonë, ne nëse i mundim ato frika, do më thonë, s'ka kufi për neve. Edhe pastaj, i jap shumë sugjerime për librat ndryshme që në ndimojnë, do më thonë, për me arrit sukses. E aty e shef që, për shembull, është e libri Think and Grow Rich, që i tregon se çka kam pas vështirësi njerëzit që i kam bo inovacionet më të mëdha. Prej Henry Ford që i ka shpik veturën, deri te ai që i ka shpik rrezet, volt, telefonit, radios, satelitit, ku familja e tij, prindët e tij, e kanë qenë te spitali të çmendurve. Sepse, thot ky, ka lujt po fol me dreshne. Apo më kupton, do më dhe familje prind e ti. Tregon për pengesat që i ka pas. Apo Henry Ford, do më thonë qyteti ku ka jetuaj, e kanë hedhë në gjyç për ignorancë. Thot ky nuk e meriton me bo asgjë, se ky është ignorant. Ky nuk din sa është popullata, nuk din kur gjo për ligjet, nuk din kur gjo për financët, nuk din kur gjo. Edhe e edhe në gjyç, i zhvillojnë disa seanca, kur vjen rada këti me folë, thët mirë, thët i ndëgjova krejt akuzat, po thët pse kam nevojë në medit për populatën, kur e kam në zyren time i kam do pulla dhe e shtypi një pull, vjen administratori mi të regon krejt të informata. Pse kam nevojë në medit për ligjet, kur e shtypi pullën tjetër dhe më vjen juristi majmi në Amerikë, thët, edhe më të regon për ligjet. Pse kam nevoj me ditë për financa, kur e shtypi atë pullën tjetër dhe më vjen financiere më i mirë në Amerikë. Edhe, në fakt, thot që unë duhet me ditë atë që du me bo, atë që e bëjmë mas mire, për tjera, do me thënë, i kam njerëzit që i paguj. Kështë që, do me thënë, ka shumë tregime insiruse, ka shumë teknika që mësohen, edhe në fakt, prej këtyre librave, do thot edhe mëson sakt qka duhet me dit, se na shpesh nuk e dim edhe qka duhet me dit për me arrit një sukses të caktuar, në cilën do fush. Kështu që kjo është ajo, edhe po mëndohem që këto qka i di, qka i kam prietu, qka i kam mësu, ti ndoj me gjithë njerëzit për mes këtyre programeve që i kam organizu, që e kemi bërë një në Prishtinë, një në Mitrovicë, tash do vazhdojmë në qytete tjera, cilat janë krejt pa pagesë, të thotë i bëjmë me shpenzimet mija, ka shumë interesim, edhe të thotë ka shumë të tilë që më shkruajnë, edhe ju kam ndihmu me hapë kompanitë të tyre, edhe ato i bëj papages, të të si lojtë konsulente. Kjo është nuk të frikon konkurenca. Absolutisht, bile... Për ndryshe i motivon njerëzit. Unë e du konkurencen, sepse konkurenca edhe mua më shtin me punu ma tepër, me u përmirësu vazhdimisht, po edhe konkurencë. Se kur ka konkurencë, gjithmonë fiton në populata. Se është ose shërbimi, apo produkti ma i mirë, ose qmimi ma i lirë, ose të dyjatë. Kështu që konkurenca është shumë e mirë, shpesh bëhet konkurencë e shëndosh, po ka njëherë konkurenca dhe jo fair, po edhe ajo është pjesë e lojës. Kështu që it's okay. Kështu që do të thotë kushti i vetëm që e kam, është që mos me ma humbë kohën, sepse kohë është krejtë qëka e kam, edhe sa ma qënë poshtë dikush, atë kohë mundë me shpenzu ose për vete, për punë të mija, ose të indimu dikuj tjetër. Ata duhet me qenë dikush që ka interesim, edhe për një me për me bo diçka tiju, që mësë me ta hunë punë. Edhe që i hynë punë. Po, edhe më falë se për ndërbrejt, të thot e kam atë thonjën populore,
përveti e ki. Kështu që e këmë bërë hashtag përveti e ki. Adja, ndalim i pak edhe tek elementet e sukseset, është po ashtu një nëja pjesë e fjalimeve tua. Elementet e sukseset, do të të janë shumë elemente, po do të të elementet bazë janë që duhet të krijojmë një vizion për të ardhmen. Që i bie vizion? I bie... Që i larë pams? Jo, vizion, fjalla vizion, i bjen pamje, shikim. Të duhet të mësohemi, të shohim vetën, apo kompaninë, apo familjen, varsisht se për çka duam të krijojmë vizion, në një të ardhshme të caktuar, mbas 5 viteve, mbas 10 viteve, mbas 30 viteve. Fakt, mja caktu një cak vetë. Po, edhe kjo puna e vizionit, jo të gjithë e kanë me të lindur, mirë po është diçka që mund të bëhet. Do më thonë, realisht i mbyllë sytë edhe, ose edhe me sy hapur, e mendojnë se ku dënë me qenë mbas një viti. Qëfar pune dënë me pasë mbas një viti? Qëfar roge dënë me pasë mbas një viti? Ose qëfar profiti dënë me pasë? Po, mundosh me imaginu vetën në një të ardhme. Me jatë jetë minat vetës. Po, se në fakt, thua që gjithë shka që e shojmë në imaginatën tonë, mundemi të arrim. Ate që ka nuk e shojmë, normal që nuk e arrim. Edhe është edhe kjo që lidhët me ate që zakonisht njerëzit që kanë vizion, njerëzit që arrinë sukses, nuk i kuptonë rrethi, sepse rrethi nuk mundet me po ate që ata po e shojnë në imaginatën e tyre. Për shembull, kjo i rastet që i kanë qukë print në spitalit të qmendrëve. Dhe mëndën, kjo e ka po se si kanë me funksionu këto rrezet. Edhe normal, që në imaginatën e ti, normal që print s'kan mujtë me u fut në imaginatën me po të njëjtën, edhe thëjnë, që si e normal, hajde. Kështu që, do më thonë, qështja e vizionit është kryesoria. Pastaj, është teknika e caktimit të qëllimeve. Edhe për këtej, kam 2-3 video që flasë se si caktohen qëllimet. është shumë e thjeshtë, po është aq e fuqishme sa që do të thotë nuk mundet me u sfjegu. Do të thotë nëse ne caktojmë qëllim, shembull, jemi në Prishtinë, po dojmë me shku në Tiranë. Qëllimi është me shku në Tiranë. Është njëjtë, jemi këtu sot edhe qëllim e kemi me hapë këtë kompani, me shku të kjo... Po është më vështirë me hapë atë kompani, apo me mbajtë atë kompani? Më vështirë me mbajtë, se me hapë. Po, do të të shumë njerës, thojnë, po s'pe hapi se vështirë me mbajtë. Manim, du të mu marrë me të. Do më thonë, hape, sepse duke e hapë, ti, dhe të të nështi edhe nuk dorëzosh, edhe mëson, edhe nuk dështon. Po edhe me dështu, shemull unë kam pas disa kompani që më kanë dështu. Shemull Albafoni, në Macedoni, kompani telefoni mobile, dështim milionsh. Normal që sështë një për me dështu, po për x arsye ka dështu. Edhe i kam dhirë një 100 mësime prej ati dështimi, të cilat do thëtë më kanë shërby në të ardhmen. Kështu që është në regull me dështu. E në fakt, dështimi është pjesë e suksesit. Nuk mundemi me pas sukses nëse nuk dështojmë. Edhe sa ma herët në moshë që dështojmë, aq ma mirë. Pjekemi. Po, përgatitemi, pjekemi shumë ma herët, sepse ma vonë janë ma të kushtushme se ki obligime ma shumë, ki familje, e ki energjin ma të pakt në moshtë të shtyrë, shtu që sa ma herë që këpojnë, po, është aq ma mirë. Pastaj, janë aftësit, aftësia e të shprejhurit, gjuhët e huja, janë aftësit për me udhëheqë, me udhëheqë një ekipë, se ti mundesh me pas një kompani me një person, po, kure ki me 5 persona, me 10, me 100, duhet aftësi për me ju udhëheqë ato, për me i menagju. Edhe ato janë gjithat të mësushme. Është guximi, edhe kjo është shumë rëndësishme dhe është mësushme.
Pastaj përkushtimi. Shumë njerëz do thotë e fillojnë diçka edhe ju delni diçka tjetër dhe harrojnë që e kanë filluar këtë. Është një shprehje popullore thotë kur e hap bunarin e ri, thotë mos pështytej vjetrës se ky i riu mund të më ushterr e prapë thjesht e ky. Kështu që edhe në biznes, do thotë ti e fillon një biznes, edhe pastaj kur kis zakonisht sukses, mendon që kemë pas sukses në gjithë shkat tjetër, edhe të vjen një mundësi tjetër thu prit ta filloj këtë e lën këtë anash. Kështu që është përkushtimi. Pastaj është si thonë shqip, mos me u dorzu. Si do thot mos dorzime, që po e po. Mos me u dorzu, sepse shpesh hasim në situata ku mendojmë që është fundi i botës dhe nuk ka zgjidhje. Po ajo i vjen që na veç akoma nuk e kemi gjetë rrugën se si me zgjidh atë çështje apo si me të i kalu atë çështje, atë problem. Edhe vetëm na duhet me e gjetë, kështu që duhet mos me undal duke e kërku zgjidhje. Edhe 99% të herave, do më thonë, gjindët të zgjidhja, vetëm nuk duhet me u dorzu. Kështu që edhe zakonisht, do më thonë, kjo është njëna prej atyre që i dalon njerëzit e suksesshëm me ata të pasuksesshëm, se të pasuksesshëm i dorzohen shumë shpejt. Ata që nuk dorzohen, do të të mbrin të suksesit, qëfar do që tjetaj. Këto janë një fanyre ato bazat e arritjes së suksesit. Edhe ndoshta kështu kur i ndëgjon thu hajtëse veç fjallë, po kur fillon me u angazhu në qëfar do profesionet, dhe e shef që mundet me u arritë. Po e marë si shembull edhe profesionin e juaj. Si mundeni ju me u bë milionerë, për shembull. Vesh katër. Po, po. Shembull, keni fillu tash si gazetare. Edhe tash jeni në emisionin e juaj. Në fakt, edhe në gazetori, e sidomos në rajonin ton, është shumë let për me u dallu prej krejt tjerëve. Edhe që duhet me bë, është me ndjek trajnime, ju vetë duhet me analizu në qëfar fushë kisha pas qef me ditë ma shumë. A për me prezentu ma shumë, a për me përdor teknologji të ndryshme, a për me punu me ekip, a për me realizu nëj tem, a nëj emision, a nëj diçka, edhe del një person që dhe thot përdu me hapë televizionin tem. Edhe kisha pas qef ti me qenë pjesë. Okej, nesër... Për i nesëm trajnim. Që një fletë shkryje rogën, ti thu rogë po, po edhe aksionën në kompani. Qëllimet më dha. A po më kuptonë, do më dhënë, e njëjta logikë është në gjdo profesion. Unë kam pas rastën, e përmendi shpesh që dy punëtorë të mi, me punën shumë të mirë që e kanë ba, do thëtë ju kam dhënë edhe përqindje dhe të dytë janë milionera. Edhe të dytë e kam fillu me rogën. Dhe veç punëtor kanë qenë. Veç punëtor, njëni ka fillu me 300 euro rogën, tjetër me 500 euro rogën, tash, në bas 3-14 viteve, janë të dytë milionera. Vizojnë aksione edhe... Kështu që e njëta është në gjdo profesion, a në gazetari, a në mjekësi, a në financa, a në avokatit. Do më fanë që asumë sot nuk është me të linë, ne që pojnë. Jo, jo, se... Biznisin e linë, në shka. Qëve, do më thonë, ka disa që lindin, zotës, më shumë ju përzi qështë i linë njerëzit. Qështë i cakto. Qështë i cakto njerëzit, po, do më thonë, zotë, na i ka thonë gjithve atë superfuqin që mui me imësu gjitha gjerat. Po. Unë edhe fëmive të mi, ja kam mësu këtë logikë që practice is the mother of learning. Dhe më thënë, ushtrimi, praktika, është nana e të mësuarit. Edhe e kemi testu në rastet të ndryshme, ku s'kan dit heq, s'kimin për shama, s'kan dit heq,
me 6 orë ushtrime, të më thonë është ndryshu prej natit. Thash, hajde, veç pe testojmë, është formula, kjo thonja, e sakt ajo, apo biliardo, apo futbol, për shembull. Lidhje s'ka pas, shto haber që thonë me futbol, tash lunë shumë mirë, ama ushtranë shumë. Edhe vazhdimisht mundot me mësu. E për gjithë shka, apo për me folë, për me prezentu. Të mund qëfar prezentimi bën në djali e. Shumë njerë që e kanë kry fakultetin, nuk din me bo asë i prezentimi. Kështu që, dhe më thonë, gjithë shka është e mësueshme. Edhe nëse nuk e di më heq, edhe nuk kemi aftësi heq zero për ditë shka, dhe më thonë, mund të zhvillohen edhe të vonë, dëvojme dhe më thonë, natë fush, natë aftësi, apo natë një uri më të mirë. Faleminderit shumë, Adrian, për gjitha këto këshilla, për këtë fjalë motivues, edhe shumë mësime motivuese, po ashtu dhe për mendimin pozitiv se njerëz. Shkasin tash mas të misionet. Licenuzet mendimit pozitiv, po besoj që ke dhonë këshilla shumë duhura për gjitha ta që në ndjekën, edhe me thy pak edhe ato rrethojat, edhe me dalja ashtu dhe me guxu edhe me provu. Në fakt, unë e them gjithmonë që sa ka mundësi, opportunities, në Kosovë nuk ka asë në Zvicër, asë në Gjermani, asë në Amerikë, asë në Londër, asë asë... Vetëm duhet me ditë me i shkëzu. Pse? Sepse zakonisht njerëzit thojnë shumë keshë në Kosovë se s'ka kur gjo. Po pikrish pëse s'ka kur gjo, i bjen që ka shumë mundësi. Mundësi me bo gjithë shka. Që që të thotë po mjafton me fillu punën, me mujtë frikën e para gjykimit, me u përgadit, edhe shemën njëni prej definicionëve të fatit, të nafakës, është që ne jemi me fat kur përgaditja takohet me mundësin. Mundësit ka pa fund mundësi. Kur jemi të përgaditur, e kapim. Kur nuk jemi të përgaditur, të i këtën sa dush, pas të ne kap mundësin. Kështu që në dorën tonë është vesh me u përgadit. A mundësit janë, si u përgaditëm, si jo. Kështu që, do më thonë, do të me fillu me u përgadit, do të me fillu me punu sa ma herët. Fëmijët e mi, unë i kam shti me punu që në moshë 8 vjeqare. Vetë kam punu, do më thonë, që në moshë 7-8 vjeqare. Kështu që 5 vjeqare, më falë, ato pecivat, 5 vjeq kam qenë. Kështu që sa ma herët që punojmë, nuk është ajo child labor që thojnë e kështu me ratë abuzimi fëmijëve, është përgaditje. Nuk është pa tjetër dhe thotë me qenë abuzim, se ajo është përgaditja dhe bot me qef, bot me vetë dëshirë. Ardian, faleminderit shumë, bashkë për e përfundojmë edhe emisionin, bashkë me ty. Se na i kënë minutat e emisionit. Faleminderit shumë për gjitha këshillat, edhe po e përfundojmë me këngën e Tiësës, The Business.